imbylla dhe ishët. Fjalët e botës më pëshën shumë. Mjaft kam mungesën tënde, plumë të rëndë. Më rëndojnë, më fundosin. Kur unë dua të jem një krasdobë, një popull e bardhë, në një qiell vere, krijes në hapsirë, me gravitet zero. Një lule të shirë, e frun nga buzët e tua, dua të jem. Për pasur frikë në gjitje, e asë rënjet. Dëshira jota, a mund të jem?